E para situata që krijohet në Komision të Ligjeve pranë Parlament me institucionet e pavarura dhe sidomos me gjykatën kushtetuese është surreale. Është surreale për faktin se jemi në një situatë ku vjen gjykata kushtetuese, organi pothuajse më i lartë i kësaj republike dhe lyp para. Dhe ç'bëjmë ne të tjerët? Futemi në një teatr absurd dhe japim lëmosh për qeran e makinave, për një rregullim, për një merremetim ke godina apo në një kërkesë e cila nuk i bën nder institucionit, funksionit, misionit. Tani më dëgjo deri në fund sepse nuk është jo, atëherë, vetëm në këtë rast nuk ka nevojë për ndryshime ligjore, sepse po ju citoj ligjin e miratuar jo kom më parë, po para 5-6 vitesh me reformën drejtësi, dhe në ligj thuhet fare qartë. Gjykata kushtetuese administron në mënyrë të pavarur, kuram dakord, buxhetin e saj, i cili si pjesë e buxhetit të shtetit hartohet prej saj dhe i paraqitet për miratim kuvendit. Kjo është një zonja kryetare, nderuar koleg, kjo është një shkelje e cila ndodh sistematikisht në këtë parlament. Institucionet e pavarura kurse si për shkak të misionit që kanë nuk duhet të shkojnë dhe të trokasin dhe të lypin lek te qeveria, sepse misioni tyre është të kontrollojnë qeverinë. Vinë drejt për drejt në parlament dhe ne duhet bëjmë vetëm një gjë. Kërkesat e tyre racionale të miratojmë. Nuk është normale që gjykata kushtetuese të jetë në krah me qeverinë dhe t'i kërkoj mëshirë qeverisë në aspektin financiar. Kjo është një situatë e cila është antikushtetuese, antiligjore.